Një studim i publikuar nga Qendra e Kosovës për studimet e sigurisë tregon se shumica e qytetarëve mbështesin vazhdimin e bisedimeve ndërmjet Kosovës e Serbisë, por kundërshtojnë në çdo mënyrë një marrëveshje që ka të bëjë me shkëmbimin e territoreve. Plator Avdiu nga kjo qendër tha se ide që përfshin territoret, Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe dhe Mini Shengeni Ballkanik vazhdojnë të kundërshtohen nga qytetarët e Kosovës. Shërbimi territorëve është kundërshtuar në mënyrë të fuqishme nga qytetarët e Kosovës, nga 89% e tyre. Gjithashtu asociacioni, marrëveshja asociacione do të thotë është vazhdon të ketë trend, do të thotë ashtu negativ në mesin e qytetarëve të Kosovës. Dorso sa i përket idesë mini Schengenit, që është një nga pikat të cilat është diskutuar edhe në takimin e delegacionit të Kosovës së Serbisë në Washington, 58% e qytetarëve nuk kanë informata ose nuk kanë njohuri se çka qëndron mbrapa idesë së mini Schengenit. Dhe se rrjedhoi e kësaj, shumica prej tyre do të thotë nuk do ta përkranin ose 53% e tyre nuk do ta përkranin krijimin e mini Schengenit për Ballkanin Perëndimor. Sipas raportit, 60% e të anketuarve mendojnë se bisedimet nuk kanë ndryshuar asgjë në marrëdhënien ndër Kosovës me Serbinë, ndërsa 17% e tyre mendojnë se ka pasur një farë përmirësimi në marrëdhëniet ndërmjet tyre. Zgjidhja më e mirë, thamë ashtu, më ideale, si pas 77% e qytetarëve dhe duhet të ishte njohja e Kosovës nga Serbia në kufit ekzistues. 11% e qytetarëve mendojnë që nuk do të ketë fare marrëveshje, do të thotë nuk është numër i madh i qytetarëve që ndajnë mendimin se nuk duhet të ketë marrëveshje. 6% të anketuarve mendojnë se duhet të ketë zgjidhje të tjera. Po ashtu në raport thuhet se shumica të anketuarve mendojnë se marrëveshja mund të arrihet gjatë 3 ose 5 viteve të ardhme, ndërsa 49% e qytetarëve mendojnë se do të ketë paqe dhe 42% mendojnë se nuk do të ketë paqe mes shqiptarëve dhe serbëve në Ballkan. Raporti vënë pa po ashtu se rreth 47% të anketuarve mendojnë se Kosova e Serbia në të ardhmen do të kenë marrëdhënie të mira ndërmjet vetit, ndërsa 44% mendojnë se nuk do të ketë. Kosova e Serbia se vjen mbushin 10 vjet që nga fillimi i bisedimeve të lehtësuara nga Bashkimi Evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve, por ende nuk shihet fundi i tyre. Bisedimet që rifilluan vitin që lan pas pritet të vazhdojnë në pranverë, me që aktualisht Kosova është në prag të zgjidhjeve të reja parlamentare. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.